sa u përket fjalëve të të dërguarit alejhi selam, që i ka shprehur në betejën e Hunenit, unë jam i dërguar dhe nuk ka rren, unë jam biri i Abdul Mutalibit. Me këtë shprehje, nuk ka qenë qëllimi se lejohet të emërtohet dikush me fjalën Abdul Mutalib, sikurse thot Ibn Kaimi radiallahu anhu. Por qëllimi i përdorimit të kësaj shprehjeje ka që lajmërimi njerëzve me emrin që e kanë njohur e posaçërisht në momenti kur ka qenë përballë armikut. Nëse bëhet fjalë sa për të njoftuar, një gjë e tillë lejohet, nga se shokët e të dërguarit alejhi selam i përmendeshin para të dërguarit të Allahut emrat e fisëve të tyre, si Beni Abdul Menaf, Beni Abdu Shems, Beni Abdu Dat, e i dërguari alejhi selam nuk e ka kundërshtuar një veprim të tillë. Thënë shkurt, lejohet të përdoren emrat të tillë vetëm sa për të njoftuar, e kurse si që dikë ta emërtoj me emrat të tillë. E fundit është se ne duhet ta mënjanojmë emërtimin me emra që shprehin kuptime të epshit pasionit, si Hejam, i tërbuar pas dashuris, Heifa, shtathedhur, Nuhad, ai që shkëmben dhurata, Seusen, lule zambaku, Geturu, femër e re, e të ngjashëm me këta. A thua pse? Vetëm e vetëm që umeti islam të dallohet me personalitetin e vetë, duke u njohur me veçoritë dhe cilësitë e veta. Emrat e këtill i humbin njerëzit natyrshmërinë e tij, i zvoglojnë respektin dhe ja shkatërrojnë personalitetin. Ditën në të cilën umeti islam bie në këtë shkallë të ulët, do të coptohet e do të përçahet mes vetit. Armiku do ta ketë më të lehtë për t'i pushtuar tokat islame, për t'ia humbur krenarin duke e poshtëruar këtë umet. Sikurse edhe është gjendja jonë sot, nuk ka fuqi tjetër kush veç Allahut. Nuk është për t'u habitur pse i dërguari alejhi selam e ka nxitur muslimanin që ta martoj fëmijën me emrat të pejgamberve, me emrin Abdullah, Abdurrahman e të ngjashëm për këtyra emrave që shprehin adhurim ndaj Allahut, me qëllim që umeti Muhamedit të dallohet prej umeteve të tjera në çdo aspekt të jetës, dhe që ky umet të mbetet umeti më i mirë që ka ardhur në fytyrë të tokës e i cili i udhëzon njerëzit nga drita e vërtet, nga parimet dhe rregullat e fesë islame. Transmetojnë Ebu Davuti dhe Nesaiu nga Ebi Vebi el Gjeshemiu radiallahu anhu se i dërguari alejhi selam ka thënë: emërtojeni me emrat të të dërguarve dhe se emrat më të dashur tek Allahu janë Abdullah dhe Abdurrahman. Si emrat të mirë janë Harish, kultivues, dhe Hemam, aktiv, dinamik, energjik. Emrat të këqij janë Harb, luft, dhe Murreh, i ashpër, i hidhët. Pas këtyre shpjegimeve, prindrit duhet të ndjekin metodën më të drejtë për edukimin me fëmijëve të tyre, që të mos i emërtojnë me emra që ua humbin atyre vlerën, respektin dhe personalitetin. Po ashtu është obligim për prindrit që ta marrin shembull të dërguarin alejhi selam, që kur t'u vën nofka fëmijëve të tyre, le t'u vën nofkat më të mira dhe më të dashura për zemrat e tyre, që nëpërmjet kësaj ata të arrin ta kuptojnë personalitetin e tyre, që tek ata të rriten ndjenja e respektimit e dashurisë ndaj vetes së tyre dhe që të ketë edukatë të lartë me ata të cilët bisedojnë e jetojnë. Sa mirë do të ishte sikur ne të gjithë të përmbahemi rregullave dhe dispozitave të kësaj edukate të begatshme, të ecim sipas parimeve e programit madhështor islam. Nëse duam që ne dhe umeti ton të na kthehet autoriteti i humbur, duhet të jemi të sinqertë në besimin ton dhe të zbatojmë obligimet që na i ka caktuar Sheriati Islam. Kjo për Allahun është shumë e lehtë. Për të gjithë
gjithë ju prindër që do doni të mësonit më shumë metoda rreth edukimit të fëmijëve tuaj, vjen libri më i ri Edukimi i fëmijëve në Islam, shkruar nga autori Abdullah Nasi Ulvan, një ndërthurje mrekullueshme mes realitetit shoqëror, fesë islame dhe edukimit të fëmijëve. Bëjeni tuaj këtë libër duke porositur tani në faqen free.swiss ose në numrin +41 79 46 95 036.